Njëkohësisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës sigurisht nuk do të janë në asnjë moment kundër që nëse Kosova dhe Mali vendosin që ta ndryshojnë atë marrëveshje. Nuk besoj se do ta kundërshtojnë, sepse është çështje sovrane e dy shteteve, sovrane që të vendosin ku e vendosin kufirin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë interesi tyre kryesorë që të mos ketë konflikt mes Kosovës dhe Mali për këtë çështje, edhe që të përfundohet, mbyllet ky kapitull, që Kosova të ecë përpara në integrimin evropian të përfshirë dhe liberalizimin e vizave. Ne sigurisht se do të provojmë dhe është në plan dhe do të ndodh takimin në gjitha nivellet prej kryeministrit, ndoshta e presidentit, e gjitha nivellet tjera me kolegët e Mali të Zi.